Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi gjatë takimit të fundit me bashkëpartiakët e tij dhe gazetarët, tha se Maqedonia ka kaluar një vit shumë të vështirë në vitin 2018. Ai shtoi si edhe 30 vite tjera, megjithatë ky vit dha një shpresë të vërtetë. Ky vit na dha një shpresë të vërtetë. Marrveshja e Prespës definitivisht më duket mua dhe kam besim se e vendosim Maqedoninë në binarët e vërtetë. Gjithçka ishte e bllokuar, gjithçka ishte jo funksionale dhe gjithçka fatkeqësisht dukeshte pa perspektivë. Me marrveshjen e fundit që bëm me Greqinë, gjithçka duket e mundshme, racionale dhe me perspektivë vërtet. Unë kam shumë shpresa, bindje, normalisht edhe garanca, se ne do të arrijmë që shumë shpejt ndryshimet kushtetuese t'i rrëmbullaksojmë, cilat burojnë për marrëveshjes Prespës, po ashtu t'i implementojnë të gjitha çështjet të cilat dalin për marrëveshjes Prespës. Kam shumë shpresa, normalisht edhe garanca, se edhe Greqia nëpërmjet ratifikimit në parlament do t'a kalojë këtë marrëveshje dhe ne përfundimisht do t'a vulosim rrugën tonë drejt NATO-s edhe Unionit Evropian. Mëteja i shfaqi shpresën në këtë drejtim edhe Kosova me Serbinë do të arrijë një marrëveshje përfundimtare. Kam shumë shpresa, kuptohet edhe informata, se edhe Kosova me Serbinë vitin e ardhshëm do të fillojnë fazën e fundit të dialogut mes këtyre dy shteteve, i cili dialog do të përmbyllet me njohjen që duhet të bëjë Serbia Kosovës dhe me antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, në gjitha organizmat tjerë ndërkombëtar dhe vazhdimin e rrugës Kosovës drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Ai më tej tha se procesi integrimit është i lidhur ngushtë edhe me realizimin e të drejtave të shqiptarëve. Po ashtu jam plotësisht i vetëdijshëm se gjithë qytetarët shohin një ngjecje ekonomike në Maqedoni, ndërsa shqiptarët nuk shohin zhvillim apo përparim të drejtave tyre nacionale në Maqedoni. Dy procese, ai integrimit Maqedonisë NATO dhe Bashkimin Evropian dhe realizimi final i drejtave të shqiptarëve në Maqedoni janë procese të cilat nuk mund ndahen asnjëherë. Definitivisht është momenti i analizës edhe i përmbylljes, të cilës në asnjë moment nuk do të largohem, që ka të bëjë edhe me partinë tonë. Me Partinë Demokratike Shqiptare, partia më e vjetër e shqiptarëve në Maqedoni dhe vetmja parti nacionale apo shqiptare që vepron të treve. Të nderuar miq, ne kemi kaluar vazhdimisht në për situatat rënda, në për sfida, kemi marrë goditje shumë të mëdhaja dhe të fuqishme. Shumë analist na kanë parashikuar mos funksionimin politik që në vitin 97, 2001, 2008, 2015, 2017, për ja që nuk doli kështu. Besoni, jam plotësisht racional në vlerësim. Duket herë pas herë se Partia Demokratike Shqiptare është shumë e lënduar, është shumë e dëmtuar, me gjithatë realiteti në ngjarjeve politike në Maqedoni e fletë kundërtën. Sa do që ne kalojmë në pozitat fështira, në momentet fështira, u themi publikisht të gjithë vlezreve dhe motrave tona shqiptare që jetojnë këtu, edhe në Shqipni edhe në Kosovë, ne do t'i durojmë gjitha këta sfida dhe vështërsi, për shkak se po shohim se përcaktimet tona thelpsore programit dhe të platformës Partisë Demokratike Shqiptare, deshti dikush zdeshti, rezistoj dikush apo jo, por realizohet.